Mirëmëngjes, ndërruar shikues, mirë se vini në Euro News Albania. Kryeministri Kurti ka pritur në zyrën e tij përfaqësuesin e posaçëm të Francës për Ballkanin Perëndimore në Trokaz. Kurti e ka falendëruar atë për mbështetjen e vazhdueshme që Franca i ka dhënë Kosovës dhe njoftoi me rezultatet e deritanishme të qeverisjes dhe progresin e shënuar në rrafshin demokratik dhe ekonomik të vendit. Ndërsa sa i përket dialogut me Serbinë, kryeministri Kurti ka thënë se Kosova ka qenë dhe vazhdon të jetë palë konstruktive dhe angazhuar për hapa të rëndësishëm në këtë proces. Kryeministri Kurti e ka njoftuar të dërguarin francez me qëndrimin e qeverisë së Kosovës në takimin e 26 tetorit në Bruksel me liderët europian. Ai ritheksoi rëndësinë e nënshkrimit të marrëveshjes sepse me nënshkrimin normalizimi i marrëdhënieve fiton qëndrueshmëri dhe zbatimi fiton garanci sipas Kurtit, ndërsa ka theksuar se Serbia ka 48 baza të përparme operacionale për rreth kufirit me Kosovën dhe së fundmi ka dislokuar sisteme kundërajrore në afërsi të kufirit. Përse për sa i përket situatës së sigurisë, kryeministri rikujtoi kërcënimin e vazhdueshëm që Serbia paraqet për Kosovën. Ajo ka 48 baza operacionale për rreth kufirit me Kosovën dhe së fundmi ka dislokuar sisteme ajrore, tha kryeministri, teksa shtoi se mungesa e sankcionimit të Serbisë ka rritur nivelin e kërcënimit në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor.